Bakın. Yıkayım. Yani këto shtëpia dikur ka qenë të rumbëve, pastaj i o ka dhënë shqiptar, ë? Çamë. Babai mori. Babai mori, ë? Pastaj 2000 metre kare. 2000 metre kare ka qenë, ë? E vende. Toka. Pastaj ja shitë të tjerëve. Jo, jo, Elaç. Djali Shabani të rinë tani këtu. Ora, o imshte. Ora, telefonla sen ara. Fire, dovim kutun evet, dovim. Fire. Bir kez daha çağır mısın? Fikriye. Bana gidelim burada. Fikriye nuk është në shtëpi, shkojmë diku tjetër. Nuk është Shqipëria, nuk është Fikriye këtu si duket. Nuk përgjigjet. Këta ka kanë lopë këtu. Ha, kanë lopë, rrisin lopët ato. Vullai Recepit. I Recepit është to? Vullai Recepit. Burada ne? Diyali Şaban'ıydı. Kutu lindim ne evet, kıtı, me kıtı içti pi. Burada Şabani, Hüseyini, Sadetya, Meliay. Këto portat akoma janë akoma, të vjetra? Këta tra janë e vjetëri, babaj buri. Babaj bëri ato? Po, portat. Keshim. Ibrahim Çami? Çami. Ishte shtëpia Ibrahim Çamit. Kush ishte Ibrahim Çami? Një Çam ishte. Një Shqiprin, ere aj, markatlı işti. İbrahim. Markatlı işti. Markatlı. İşte İbrahim'i. Nuk jeton İbrahim'i tani. Nuk jeton. Fëmija ka İbrahim'i? Ka. Ku banojnë fëmijët e İbrahim'it? Kutu nuk fishat ka djalin. Pastaj. Në Maniçka. Në Maniçka. Pra këtu kanë banuar shumë çamë dikur, ë? Shumë, shumë. Këto shtëpia ka qenë çam. Ka qenë krej çam kjo mahale. Krej, ti shohësh tani, hajde, kushtu. Bu dedem de Nusrettin dedem benim, Hasrettin dedem. Ay bu kabası. Mahallemizin yaşlısı bu. Kaç yaşında? Ama bu merdivenlere de çıkıyor maşallah. Maşallah. Şeye de, çatıya da çıkıyor değil 87. mi? Girelim bekliyor. Tamam. Mimozo gelecek. Merhabalar. Mi? Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Misir Ceta. Misir de. Misir Ceta, siyene, mir. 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 Güzel bir şey, falim deret. Diyali Şabanit. Diyali Şabanit o işte. Diyali Şabanit. Çof me yer. İyi dütü o işte. Sa mire, kam bayt Şipen, po përshëndet në Şip. Po flet Şip. Sıra anu uçadı. Az da olsa söyle. Nat ne mir. Nat ne mir, mir dita. Ditën e mirë de bari. Ditën e mirë. Gëzuar. Rof Shqiptarnia. Ishtu. Rofshin çamët. Çamlik. Ha, këtë kanë dimuar, ë, për kryetar këtë. Të kanë dhënë të gjithë, të kanë dhënë votat, ë? Ne, votat mua e zan këta. Ato të vanë të dua, në? Seçimlerde çok destekliyorlardı bunlar. Destekliydik canım. Helal olsun. Yine desteklerdik. Yine desteklerdik. Helal olsun. Evet, bravo sana. Allah eksik etmesin. Tamam. Senin adın ne? Banuş. Senin adın ne? İbazel diyor öbürü. Ne bu Aguş, Banuş, İbazel, asıl bir gazel diyor. Evet. Arnavutluk televizyonundan geldi. Ha, ben Arnavutluk şuradaki Arnavutları tanıtıyoruz. Evet. Evlerini gösteriyor. Senin evleri de böyle çeksin. Gözlayra İzonyas ha? Vlayut aşta. Edaynuk dişip. O da Arnavutça bilmiyor değil mi? Bilmiyor. Niye öğrenmediniz siz Arnavutça ya? Ya işte. Öğretmediler bunlara. Aye Şiptar. Aye Şiptar. Şiptar ya. Arnavutum ya. Şiptar, Şiptar ya. Evet. Şiptar ya. Evet. Taşık oku da oka. Aram Mahir babam Arnavut. Babaanne gel Şiptar ha. Konuşam canım evin çekeyim. İstersen böyle bu şeyde çek. Gel kümeslerde çek istiyorsan. Kümeslere mi var ya? İşte bak. Tamam. Evet, tamam Banuş amca. Aguşi Banuşi. Oo, kjo është pularia juaj, ha? Pularia, ha? Pularia. Oo, po ku janë pulat? Dedim ne zaman geliyor dedim? Nesdovin. Salı günü.
Do vin zosh nesër, a? Nesër, do. Kjo është djali i kujt është djali i vëllait? I Ramazanit. Djali i vëllait, a? I vëllait. Goni Sadetes. Goni Sadetes, a? Ha, Sadetes. Po? Si e ka emrin? Emrin si e ka emrin? Adın ne diyor? Görkem. Görkem, a? Evet. Je çam. Çam, çam, çam. Evet. Çam Arnavutlusu. Evet. Babay, babay si e ka emrin babay? Ramazan. Ramazan. Po nana? Nene ya? Anneniz? Anne. Alise. Alise, a? Evet. Alise. Ja, pra, jemi kudo, kemi apo nuk kemi gjuhën shqipe, por kemi rënje shqiptare, kemi çamët këtu në këtë fshat. Kjo është pularia e tyre. Dhe Xhaxha Nasin, Jasini po mundohet të më dërgoj kudo ku kemi një rënje shqiptare. Ja, faleminderit, faleminderit. Ja, si shikoni të gjitha këto shtëpia janë shtëpijat e vjetra të ngelura nga grekët dhe këtu kanë banuar shqiptarët në çdo shtëpi dhe shtëpijat nuk i kanë prishur, por i mbajnë si kujtesë e gjyshërve të tyre të asaj jete të rënë të asaj kohe. Banushi? Banushi vetim rom njëri. Banushi kush ishte? Banushi Lapi, Sominevit. Lapi ishte? Shumë pasuru ishte Banushi. Po? Shumë vëndak ish kushtu, ha? Shumë zengin një njeri ish, vetim rronë. Ishte Lapi, nga kishtë ardhur nga Gjirokastra, nga Vlora? Një Gjirokastra erdi. Nga Gjirokastra, ha? Ka këtu vëla i kishë Banushi, tani veti ata shitin këtu, mori Ramazani po? Këtë vëndën. Jeshi iri një Dial, Banushi kutu vështron, kish atje harmanit, gururit. Kish harman atje, o një shami kushtu ure kokus. Ai Banushi sa, ku jeti, qili e sa? Esas Banushi një gur, karamizet kutu, Banushi hajdi iksot. Tüfek ka kutu, köpek, çen kasu, çen kutu, tüfek bak, doğras, vırm taş, vırm, iki keremize, saçe kutu Banushi tu. Bar. Pra, Banushi kuş işte, işte niye lap nga Gjirokastra, ne, kur kishte ardhur kutu? Kutu uzun Banushin me şokrin. Ati kesh kapatu një grin, diye me şokrin. Uzun, evrajtim Banushin këtej. Plagosun, ha? Plagosun, Banushi ashtu, bën, tregdi, emer lop, emer lop, kafşt, emer şit. Banushi ashtu shumë para kishë Banushi. Shumë para kishë, ha? Shumë para kishë Banushi. A u martua Banushi? Po jo, nuk martua. Nuk ishte fëmi fare, ha? Hish, nuk ishte fëmi, nuk mori do. Po kjo shpia Xhaxha Banushit, këtu Banushi, ka banuar, ha? Kujti ka ngell shpia tani? Tani Banushi, divki. Po shtëpin, kush e mban? Ramazani e mban. Ramazani, Nipi. Ata shiti Banushi këta, mori Nipi, 40 vjet për para. 40 vjet për para. Po. Ja, si qikoni, kudo kemi rënje shqiptare, kemi edhe nga Laboria, nga Gjirokastra, nga Vlora, nga Çamëria, me gjithë sot nuk janë në jetë, por janë shtëpijet këto kanë banuar. Pra, Banushi, nuk e dim kush është Banushi, çfarë mbiemri ka pasur, i biri kujt është, çfarë grindje ka pasur atje, pse ka ardhur në moshë të re i vlagosur. Ashtu. Tumur akare. I vdiq babai Ramazanit. Ramazanit. Beti Ramazan. Pes vjeç, jo. Pes muaj ishi Ramazanit babai dikki akare. Mori hala Ramazanin diyar. Akare ishi fukaralık. Ezan ate halës Ramazani. Ja, si qikoni, Ramazani është mindur është rritur jetime, ka rritur hala dhe nuk mund të kërkojmë gjuhën Shqipet për ku do shkojmë. Pastaj Ramazani i shkojti një Arabi, shumë pitoj të arta, punoj të ati një Arabi. Shede, ka punuar në sarajt e mbretërve ati, ha? Po, po, ati e punoj të elektrik, punun i ka elektrik. Si elektrik qësë ka punuar? Elektrisi ishti, Ramazani, shumë fitoj të atje, Ramazani. Bravo, tani këtu mbajnë më pulla? Mbajnë këtu puna, një kin pullari ka. Një qind pulla ka, bravo.
Ben opafşim Ramazan faleminde eret. Haydi. Bir pafşim. Limaj kuvak için ideal imar. Ideal temar ha? İmar. Toka ishin të ati, toka ara që përshikojmë jashtë ishin të ati? Ati ish. Alimar ku ashtu në neri ish, 5 met neri e vrasi alimar ku anë, në grek. Vlaj ka. Burat e dheu të të thirë shinan, ke pas shumë të mirë e shumë të gatë mirë.